Pas njoftimit të djeshëm të deputetit Skëndere Gjepi se ta një e tutje do të veproj si deputeti pavarur në Parlamentin e Republikës e Macedonisë o Veriut, nga partia alternativës që arrojnë se kjo është vendim kre këput personal dhe nuk ka të bëj me asnjë qëndrim që lidhet me ndoj një organ ose struktur partjaket e alternativës. Alternativa shfaqë ke qardje për këtë vendim të deputetit Recepi dhe njëfton opinionin se ky vendim nuk ndikon ma azjë në grupin e deputetve të alternativës, as në lëkundjën e shumicës parlamentare, por as në pjesmarjen alternativës në pushtetin e ekzekutiv. Me gjithës është indikative që kjo të reqe e ti vjen pigërishë në ditët kur opozita Majqedonan së organizon protest për të asulmuar shumicën parlamentare, Kjo mbetët një pyëtje që duhet asjaroj veta i, me që mandatet e deputetve të kësaj përbërje parlamentare parlamentarë rjedhimisht edhe të alternativës janë fituar në logon dhe emrin e parti, se jo si kandidaturët të pavardura. Shpresojmë që deputetis këndë rëgjepin e emër të moralit politik dhe detyrimit ndaj strukturave partijake që i kam bërë deputet, të kthej mandatin e fituar në emër të partis për qka alternativa, do të jetë mirë dhe falenderuese për punën e derit anishme, alternativa. Deputeti Skëndere Gjepi thot se vendimi për të vepruar si pavarur vjen si pasoj e mos në të kushtit politik, si pas ti të gabuar të alternativës. Organit e partijës i ka lejuar të vepron si të pavarur pas kongresit të fundit, duke shtuar se vendimi për të vepruar i pavarur është individual, por mbetet në frymen e marveshjes për zbatimin e programit qeveritar. Unë për hirë të rrugotimit më të mirë politik nga kongresi dëritash nuk jam përzirë fare dhe kam lënë dhe i cine ngusht që të siel vendime të pavarur të cilë do ndryshonin kursin e gabuar të veprimit politik. Për pas i fare nuk pash ndryshim, nuk më mbeti asë një zidje i edhe unë të siel i vendim të pavarur për funksionimin e më të utje politik. Gjisesi do të përkraj qdo përpjekje të alternativës për jetësimin e mërveshjes programore me qeverin, u shpreskën dhe rëgjepi deputeti pavarur ndërhyur. Përvejs këndere gjepit në kuvendjen e ri qëndror të alternativës nuk u përfshin Asaf Ademi, ish Minister i Kulturës, Daim Luqi, zëvëndës Minister Aktual i Kulturës dhe Amir Bilali, zëvëndës Dretori Agencis për Ini dhe Sport. Jo zyrtarisht mësohet se regjepi nuk do të mbështes interpelancën kundër kreut të kuvendit.